Reshqit intensive të shiu gjatorve të fundit kanë shkaktuar përmbytje të mëdha në qytetin e Vlorës. Lagja Pavarësia, zona e Skeles apo 28 nëntori janë zhuar mëngjesin e kësaj të hënë në pushtetin e ujit. Uji ka depërtuar edhe në banesat e qytetarëve të Vlorës, ndërkohë që për të dalë nga shtëpitë e tyre, banorve u është dashur të kalojnë përmes ujit. Banorët e lagjeve të përmbytura nga uji reaguan të irrituar për situatën, duke akuzuar bashkinë për mungesën e investimeve apo punimeve të kryera jashtë standardeve. Në kushte shumë të vështira, ne vit për vit ne mbytemi. Asnjë mas nuk kushman nga qeveria, nga asnjë këshilli bashkiak, asnjë ujësillsi, asnjë gjë. Kryetari bashkisë ma mylli, para ca dite, po, do të bie dhe leta që ja kemi nisur dhe prefekturës dhe asaja, I kam firmosur tërë këta. Qytetarët në këto lagje shprehen se situata është e tillë prej 20 vitesh, ku sa herë që ka rreshje ndodhin përmbytjet, ndërsa tregojnë se ankesat e tyre nuk janë marrë kur parasysh. 22 vjet kam unë në këtë vend këtu, neve këtë mbytje kemi pasur. Se shikohet gabinën ku e ka vënë. Atje ka qenë rrugë, ka vënë gabinën dhe atje janë pucetat. Dhe ka mbyllur një, nuk e njoh, ushtë e njoh për saptim. Tani ne rrim të shkretet këtu, mbytemi nashi. Kam i tërë natën pa gjumë. Problemi është që këtu gjithë bulevardi s'ka më pucetat për qëndronë ujrat dhe ikinë për kanalizime. Këtu vinë ujrat, ne në mbyllësin ujrat që vinë nga që nga Karabashi, nga Topanaja, nga Larsej, nga Spitali, esën lumë në për rrugë ujë. Shkaktoj, unë odha gjithë dhomë në gjumit të djallit poshë. Edhe ne, unë i odha gjithë. Por e ditë mija të gjitha poshë. Asë një lojë. Përmbytjet e shkaktuara në shumë lagje të Vlorës kanë nxjerrë në pa gjithashtu problematikën me punimet me cilësi të dobët në disa zona. Problematika janë shkaktuar edhe në zonat rurale, ku përgjat aksit rrugor në lumin e Vlorës ka pasur rrëshqitje dherash e gurësh në afërsi të fshatit Brataj.